Arkitekti italian Mario Cucinella ka hartuar Met Tirana, një projekt me 12 kate për një ndërtesë të re tregtare, por dhe banimi, me dendësi të lartë në përdorim në zemër të Tiranës, që është konceptuar si një pikë referimi për qytetin. Ndërhyrja është pjesë e një strukture të konsoliduar urbane dhe kryesisht jashtë skemave të gjelbërta ende të pazhvilluara, të cilat në tërësi nuk kanë një lidhje logjike. Projekti Met Building Tirana do të plotësojë zonat e lira të zonës qendrore të Tiranës, duke përmbyllur procesin e rizhvillimit urban. I konceptuar brenda një bloku të mbushur me ndërtesa dhe funksione prestigjioze, dizajni i projektit të ri ka kushtuar vëmendje të veçantë apartamenteve të jashtme. Vëllimi i ndërtesës së re është projektuar për të vendosur një kull 12 kaqe. Jashtë vëllimit të madh të kullës së banimit, një seri terracash dhe diafragmash të gjelbërta të krijuar për të garantuar hapesira të jashtme me cilësi të lartë. Një përzgjedhje arkitektonike e referuar qytetit të Beratit, i njohur ndryshe edhe si qyteti i 1/1 dritareve. Ky është një aspekt që alternon përbërësit e një elementi transparent dhe që jep ndërtesës një lehtësi dhe elegancë ekstreme, teksa apartamentet kanë dhe një furnizim të shkëlqyer të dritës natyrore. Zgjedhja e materialeve është e preferueshme për të theksuar materialin e vëllimeve. Me një lartësi prej 48.7 metra, skema është konceptuar si një pikë referimi brenda planeve më të gjera të rizhvillimit urban të Bashkisë së Tiranës. Një seri terracash dhe diafragmash të gjelbërta janë krijuar për të pajisur çdo banesë me zona të jashtme me cilësi të lartë. Ato i japin ndërtesës një imazh shumë organik, duke ripërcaktuar paradigmën e monumentalitetit kompakt dhe masiv që karakterizon ndërtesën rezidenciale dhe të specializuar me densiteti të lartë e ndërtuar kohët e fundit në qendër të Tiranës. Modulet me xham optimizojnë dritën natyrale, ndërsa ulin gjithashtu sasinë e rrezatimit diellor. Terracat maramense dhe të gjelbërta të veshura me pemë sigurojnë hapesirë të jashtme për secilin prej apartamenteve, duke lidhur vizualisht ndërtesën me bulevardin. Gogla.al